Me njëherë pas parashutistit i cili solli mesazh për Donaldin dhe Borën, vjen një banner goxha i madh i cili këtë radhë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Vjen me Donaldin dhe Beatrixin, ju duam shumë, Fansat Donaldit dhe në sfond është fotoja e tyre të përqafuar. Siç duket, jo vetëm Bora Donald, por dhe Trixa Donald kanë filluar të kenë fansat e tyre dhe sigurisht të kenë adhuruesit dhe ndjekësit e zjarrt jashtë programit. Gjithashtu një tjetër banner për Donaldin dhe Beatrixin për herë të parë vin në Big Brother VIP. Si ka qenë reagimi i fansave? Kjo ende nuk është parë, por mund të themi që Beatrixi do ta ketë pritur mjaft mirë këtë post, pasi ajo ka parë vetëm mesazhe për Bora Zemanin dhe Donald Veshe, gjë e cila normalisht nuk është ndjerë mirë dhe të shpresojmë që kjo të jetë një mesazh i bukur për të.